ishte puntori sigurimit në këtë ndërtesë. Edhe të martën si çdo ditë tjetër kishte ardhur në vendin e punës në lagjën Tophane në Prishtinë. Por gjatë kësaj kohe çet pikse kishte pësuar lëndim trupor. Këti gjatë rarit të punës në kokë i kishtë rënë një kovë me material që shërbejnë për ndërtim. 62 vjeçari ishte dërguar për mjekim me njëherë në emergjencë, por i njëti nuk e ka mbijetuar plagëve. Rastin e ka konfirmuar edhe policia Kosovës. Është raportuar se viktima mashkull kosovar, derisa ka qenë duke punuar në një ndërtesë në ndërtim, ka pësuar lëndime trupore. I njëti pasi është dërguar në QKUK, mjeku kujdestar ka konstatuar vdekjen e viktimës. Në lidhje me rastin janë intervistuar 5 dëshmitar. Me vendim të prokurorit është arrestuar menaxheri i objektit i dyshuar mashkull kosovar i cili është dërguar në mbajtje. Ndërsa trupi pa jetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obdukcion. Rasti është duke u hetuar. E zëvendës kryeinspektori punës Agim Ilaku thotë se vdekja e 62 vjeçarit do të iniciohet në prokurori. Rasti është procedim i sipër. Inspektori do të thurë një raport zyrtar, që do të hartojë një raport zyrtar për shkruar faktet dhe arsyet pse ka ndodhur rasti, si ka ndodhur rasti dhe prej këti raporti zyrtar, besimi do të pasojë një vendim lidhur me rastin fjalë. Tutje Milaku ka deklaruar që deri më tani janë regjistruar 19 vdekje në vendin e punës. Për fatin e keq, po duhet të prononcohemi përsëri për një rast vdekjes në vendin e punës, për një rast aksidental me pasojë fatale për punëtorin 62 vjeçar. Aty në vend punisht është ndërtuar një objekt prej 4x4. Si pasoj e punës jo të regullt, gjenë vdekjen punëtori. Po punëtori ka qenë punëtori i sigurisë, roje e objekt. Ndërkohë qendra për raste gjyqësore strategjike, duke shprehur keqardhje për rastin, ka kërkuar nga institucionet zbatim të ligjit.